Luizi falenderon Kiarën, më ke bërë babë dhe njeriun më të lumtur në botë. Në përmjet një postimi në llogarin personale të Instagramit, fituesi edicionit të dytë të Big Brother VIP, Luizelli ka ndarë një video ku mes emocionesh rikujton situatën në cilën ndodhej për para një viti teksa ishte konkurent në formatin e Big Brother VIP 2. Ndër të tjera i rikujton momentin kur mori po prej Kiarës teksa e cilëson këtë moment si çmimin e madh që fitoi prej Garës në format. Rikujtojmë që pak ditë më parë, Kiara Tito dhe Luizelli janë bërë prindër të një vajze, Luna Marielli. Me këtë rast, Luizi ka gjetur momentin të falenderoj partneren e ti që i dha dhuratën më të bukur në botë dhe që i ndryshoj jetën. Sot unë jam mirënjohës asaj, sepse më ka dhënë një vajzë të mrekullueshme që nuk gjej fjalë për ta përshkruar. Më ka dhënë një familje, më ka bërë babë, më ka bërë njeriun më të lumtur në botë. Kështu që faleminderit Kiara Tito, faleminderit dhe të gjithve ju që më mbështetët dhe ja dola, shprehet Luizi.